Hajde, kush do t'jetë fatlumja e sodit e para, e cilat do flas në mua këtu, për t'a gjetër fatin e jetës. Qa po thuni, a ka me dojnë qike pozitive, por ja negative? Qfar për shtypje keni? Pozitive a negative, ka me konë? Hajde. Shkojmë. Allo. Shkojmë. Ah, male, e ka du. Alo. Alo. Përshëndetje. Gjakovë, prej. E tonë, po menu që janë fëmijës, po ma fotin. Shka ba, nëse ti ka të gjinë telefon, që ka të gjinë në levaj lesin. Se nuk ti janë shumë megabajtë. E të banë ma mirë të mi. Kode, me 4G bëne, që e mundu një, hajde të këshimu kësh është. E mëra, e mje. Se më rjusë për full. Shkaj, e para dojnë negative, s'na fulli. Alo, përshëndetje. Sa jeti ki? 24. Jem është të sëpi 24. E sëpi me jep. Pra me voj. Sa? Du me voj. Jo, bre, se si kam dëmë dhejt. Aja, qa. A be nolla? E nolli? Po të zoni vëgjel! Përshëndetje. Ah. Falë trash po bën kështu. Përshëndetje. A vlev. A gjelëshu? Ja. Ku ke hi familjarisht? Po. Po. Ku ke hi familjarisht, la. Qele? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, ku je mërë ti? Që je mërë ti, ku je? Ku zonë që Malsore? Po, unë jam! Serios? Pu! Ja, s'po besaj. A ne, a dhe zëtë kamera këtu së zdi? O, përshëndi zëtë kreci, ajo, jetë ma që mëndër. Po, ajo jam, ajo, i ku i ti? I pi, se ti? E ti? Unë e trenicës jam, Malsurja jam, 24 vjetë i kam. Po, shalojnë, ajo e tiktukët. O, pa, sharet e mi e tut e tiktukët jam. E zdojt e të rritë për e mirë, je. O, pa, një mendire, të dhe ju të jam të peje si në shumë të mirë. Lallojnë, a knosë, pa, shani zë. O, zëti ju knosë, të dhe ju be krejtve, familjarisht. Po, që? Qështia, thjeshtia e mje, valla. Faleminderit. Qërë po kalem e shëndoni, në vajde. S'pat një, s'pat pojnë vajt. Po thonë qërë po kalem e shëndoni. A? Qërë po kalem e shëndoni.
po. A për ndëzion stash? Ja, s'po ko vojtë dishka. Qësh po kalem me shëntonin? Me qil kameren? Qësh po kalem me shëntonin? Ja, s'di me përdur këtu me qil kameren. A fesil? E qilëm. A, e panu. A po më shë? Jo. E pësës për banë? Së për di. Ku do të me për... që? Ku zëtë? A për shë se une janë? Pasha një zëtë pa. I të që po ka të benë? Mirë, vëlla, super, që tu jam hipak. Në lëtë thash që këshyri që akau. O, zëtë. Së kësha besu, kur. Edhe valla, sa e qilë, a? Edhe unë e dje këm qilë. Valla, unë e sa të së këmë mërdua që një dy vjetë, a së të përdua, valla. E që e... Mashallah, më rëthoj, faku. Jeja, po pëthëm se kësha besu, kur, pasha një zëtë. Që hija? Po... Jalla, thasht hi, se s'po kanë që me bo. E që s'po kanë që me shëntonin? Për ta qëtë kamera, tërë bëllë dëshka, s'po ba. S'po di, në është arjeti. E që s'po kanë që me shëntonin? S'di, mu nalë edhe mund kamera më duke. Jo, në ty për të shë. A për më shë? Po. A mirë. E që s'po kanë që me shëntonin? Pse më res për të njim? A për një nësër? Ej, për në që nërët një të mbite! Balë, mo! Ej! Që së për të mu për zinë? Se ku për taj ke hirë? Shtavët herë në pyjtë, që shpër kalën të amel menja? Shui, shui... Oj, ka përje. O, Arjan, mësëm që TikTok së të vloj. Pasha, zotës ko me cit. E, qash? Qësh je? Qam gja, mirë të. A mundet me të shëndet një shoqe e jam, ja? Mundet, që mundet. Uri me o bane horë, se në life je. Thank you.